Estem sabent de l'Ump, Ben Abraham, és Bas de Fritori, Zair Faziti, que es marci tri duft al pro, Kosom, Macedoni, Pashem, ju përshëndet gjithë me ju të shërë në timë disponet të mirë me një këmë për bërinën, pra ku për në në të vetë në nëmë. Salut të duar të gjithë për Bajrami.